Unë nuk e. Po ti pse s'bën më video? Çka ke? Ku të kanë gjel qefi? Pse më bezdisti mu? Pse më ka gjel mua qefi së kur se diti? Se di. Ore i kësë rrath parë për më shpreqendronë se për shkoj televizoru. Se di unë, dhëtë. Po më ka pëllu 5-6 Instagram e të shirë. Nuk më banë mendi kur do në filim në bashkë. Unë vëhet bene gjë për të qeshër ku t'i gjaunë. Kota është t'ja kone, ta thosh i mua bleve fadoshta, bleve fadoshta. Tu që a razë mund të pithike me gjithë video. Harova. Ti kam mbyllur një 56, ama vet ka nga kuriz, vet ti ke nga cmur tjeta. Që të kam bërë tjeta? Ta shi, bej një pyet i lakota, se unë jam kurios, ta janë te kurios. Qëlimi jot, arsye dhe tua, pse i bëndi këto video, më thëmë, pse u bjen kokë ti këtyre? Më thoi, tre arsye, katër arsye, një a gjusëm, sa të duesh? Ore, legenda, po ti mua më thua kam fajne, unë u bjen e koka këtyre? Ja po bjen e shkom në bythë! Qa arsye kam, qa qëlimi shkam, shko di qa kosh kanë ardhure? Pse këto janë qëlimi dhe mija? Këto janë kohë që desha une? Ka dalë ca përputhe, në shi ca bagjela, ca ka kurva, ca psikopetër atyre ku di gjahu. Ca dashurie jetës në për televizionit. Gjuna shqiptari shkretë, shqif sharop, gjuna shqiptari shkretë. Tare, ja vlen të riu këtu? Hapi zemë të këta, je legjendje i matë, aaa, aaa. Iga lam në radhëmi. Shikoj madhi më grezerinu. Rej, po më pjotje po të bëjt, ju asë po të hasë, asë po të vrasë, asë po të presës. Rije mere me pozitivitet, qa me dimi kjo për përputhe një pëshamu? Ore, më hengre shpret kërë mua ti, me gjithë qa me dimi shkamon. Ore, unë i them ti tuar Shqipëri po të qinë ropë, që më të më qa me dimi kje. Qa me dimi të kje, mëri? Ore, politika po të qinë ropë të Shqipëri. Televizioni po të qi ropë të Shqipëri, social media po të qi ropë të Shqipëri. Qa do t'i them me unë, ola? Qa them ata të tërë bërgjela, tërë pa ditu, tërë pa shkollë, tërë varikarin, tërë TikTok, sa di unë që anë ata, sa në ata një personalisht atje, i fusionë për live, në për këto, talësha, besha. Qa me dimi do t'ja për e po vim brezi tjetër, o Shqipëri po të qi ropë. E ose rukari në sjerë. Qa do t'i me them unë? Iko vla se po shikoj filmin këtu. Pse ma caron ma ti, pse mbezdis? Të bera gja për të bera gja. Po mirë vla, pse a caro është kajti? Pse mërë kajtë personale? Ure, qa personale më thua ati mua? Ure, ty fare, fare, nuk vjen fare ty gjuna keq për brezin tjetër. Po mirë, ta shi ishte rasti që fëmijët e vegjel donin të bënin detyrat e shtëpisë. Donin të bënin mësime online. 12 vjeç, 10 vjeç, 13, ma se s'kishin tërmend prindri që t'u jetë një telefon atëre. Dashje pa dashje... Tare i shikon t'i vërdalë e realitetin, jetona një realitetin ti, këshu vërdalë t'i edhe s'tyt. Ma ta në Instagramit e fatëse bokut. Qim kua mua pëse me personale, pëse me personkare. Do t'i t'hapin dhemme? Ha, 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 jam legjen, jam i madhë, yë, galata, vrë, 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 vrë. Këto do t'i t'bemme gjatë gjithë jetës. Po, për shemull, qa do t'i t'i t'bemme? Ore, vlaqë, ore, i ka ndeje, vla, i ke me gjithë qa do më t'bemme ju, i ka, vla, i kse shkua nuk shem ato shqiptarën, shqiptarën, po i ke. I këta shjetë lutëm shumë se po m'bjem qafë. Me t'i po më shpërqendronë se po shojnë film aty me seks, po i këta shjetë. I kse po më shpërqendronë me edhe me qame, nuk e di qa të themë, vla, më gëgrenë zgukëtin. Gjera që s'ka shante, qa do që të themë mund do ven në vesh surdë. Ha, je legjendë, ha, je legjendë. U dhe mu i ku i gjurë. O, Shqipëri po të qi e robë, vla. Qa do të themë? Ik mos në pjotë në vla, i e kaqë. Qa u vendi, po të gjizonë, po në video ti. Video këta nërdi? Porë. Tëra video t'i kam këtu, qa the, qa nuk the, do t'i marrë tash i video, do t'i bëj tëra bashkë dhe do t'i postoj. Gjë dakord? Valla, po t'i vërtet nga filmur ma? Shumë nga filmur vërtet u ma je, o, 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 o,
E mi po sto aty edhe shko që ka desën time se masa ka nej kurvë që se shfutur akoma të përputhën edhe qiftëzohem i. Shënoj që ka desën time aty poshtë që të me gjenë. Fëdhohu nuk është të. Ashtë.